Ka mundësi që nuk ka punonjës efektiv zjarfikës, makina zjarfikse në momentin, në vendin ku ju ndodheni në këto momente? Do të them me saktësi nëse janë duke punuar nga para fabrikës, të gjithë ata e kanë përqendruar punën atje, por me ajo që më bën përshtypje përveç punojësve të zjarfikseve që nuk ka në këtë perimetër, nuk ka as punonjës policie për të luajtur të paktën perimetrin e sigurisë. Pra nuk ka as punonjës policie dhe as efektiv zjarfikës. Po, Edira, tudem, nëse mundesh që të komunikosh me qytetarët pas teje. Janë qytetarë të cilët janë duke menaxhuar mjetet që po futen në zonën ku është zjarri, nuk di. Po, Edira, na duhet një prononcim për të kuptuar se sa i rrezikshëm mund të jetë ky zjarr, vetëm banorët e asaj zone apo punonjësit mund ta thonë diçka më shumë në lidhje me këtë. Pa tjetër, ja mund të tentoj tani me një zotri, por nuk e di nëse do të arri apo jo zotri, si ja, mund të më thuar diçka. Ti është situata? Rumi me kamerën, dhe i Edira, pyetja kryesore është nëse ka materiale që mund të shpërthejnë dhe nëse a ka apo jo njërës brënda në këto momente. Këta janë dy pyetjet kryesore që nëse do të mundesh të shkëputësh një prononcim do të ishin me vlerë për të kuptuar se çfarë po ndodh brenda mjediseve të zonës së Kurumit. Këto janë përgjigje sapo mbërriti edhe furgoni po, i policisë. Kemi një furgon policie. Po, që mund t'i jap një Po, Ilir, dhe këto janë përgjigje që mund t'i jap një specialist apo një pronari i kësaj firme që nëse ka apo jo materiale që mund të shpërthejnë në brëndësi të zonës, nuk ka. Çfarë zotri, çfarë ka aty brenda? Arka? Sipas një zotrie që sapo kaloi këtu, nuk di nëse është punonjës apo jo, por tha që nuk ka materiale të rrezikshme të cilat mund të shpërthejë, por ka vetëm arka. Nuk dihet me çfarë janë ato arka, por megjithatë këto janë informacionet nga qytetarët, nuk di nëse është punonjës apo jo. Po, Edira, të lutem, nëse do të mundesh sigurisht gjatë të momenteve ndihmë të kuptosh nëse ka njerëz apo jo dhe çfarë po bëjnë qytetarët pas te, pse janë afruar aq afër zjarrit, po ndihmojnë për shuarjen e tij, po shpërngulin materiale të cilat mund të jenë të rrezikshme, të cilat mund të shpërthejnë nga minuti në minutë. Mundohu të kuptosh diçka më shumë, ndoshta qoftë edhe me pamjet e drejtë për drejta. Njerëzit të cilët janë afruar në afër perimetrit të zjarrit duket se janë ata që kanë në pronësi firmën i lirë edhe padyshim që kuptohet edhe sikleti i tyre për të mos folur në këto momente. Humbjet e nga ky zjarr duket se janë të mëdha, megjithatë unë po ju ofroj pamje më nga afër flagëve, e cila duket se nuk ka të ndaluar. Nuk ka njerëz në brendësi të fabrikës, është një fabrikë që në momentin që ka shpërthyer flagët, më sa informacione kam deri në këtë moment, duhet theksuar që janë të gjithë informacione paraprake. Në momentin që ka shpërthyer flakët, nuk dihet se flakët ato po punojnë për të vënë nën kontroll. Nuk duket ende të ketë në këtë anë të rrugës punonjës të zjarfikësve për të vënë nën kontroll. Megjithatë, pak më parë pam një makinë të forcave të policisë Edira. Në këtë moment nuk e di nëse më konfirmon është ende në terren apo jo. Ajo që ka më shumë rëndësi në fakt në këtë moment është nëse a ka të lënduar apo jo, duke qenë se në këtë orë të ditës ashtu ish konfirmove edhe pak më parë të shumë të janë punojnësit që punojnë brënda ambienteve të Kurum. Përveç aludimeve, përtej aludimeve, dhe sa të marim një njoftim zyrtar në fakt, duket se raportohet se nuk ka të lënduar në njerëz, ka qenë zëdhënësja e policisë e Elbasanit disa minuta më parë, ekskluzivisht për një zotbenja e cila ka dhënë një prononcim të shkurtër, duke konfirmuar se situata është nën kontroll dhe nuk bëhet fjalë, paktën për momentin, pavarësisht aludimeve për lënduar në njerëz. Megjithatë, nuk kemi, le të themi, një qëndrim edhe një bilanc, një qëndrim zyrtar për sa i përket lëndimeve edhe po.
Mirë, duket se kemi një njoftim. Kemi një njoftim në këto momente nga ana autoriteteve përsa i përket këtij zjarri, i cili nga minuta në minutë duket se po zhvillohet rreth orës 15 në ish kombinatin metalurgjik në një fabrikë plastike, ka rënë zjarr, dyshohet prej një shkëndije elektrike. Të paktën ky është qëndrimi paraprak zyrtar nga ana autoriteteve. Në vendngjarje ndodhen shërbimet e policisë, por gjithashtu edhe punonjës të zjarfikses, të cilat po punojnë për shuarjen e flakëve, nga të cilat janë shkaktuar vetëm dëme materiale. Të paktën në momentin që flasim, grupi hetimor po punon për përcaktimin e shkaqeve të rënjes së zjarrit. Paraprakisht është thënë në fakt se zjarrin rreth orës 15 e ka shkaktuar një shkëndi elektrike brenda pra ish kombinatit metalurgjik apo Korumit. Vijojmë që të jemi me pamjet e drejt për drejta, pak më parë ndoqëm dhe pam fakt nga pamjet të drejt për drejta që të kishte efektiv policisë, me gjitha të nga këndi ku po raporton Edlira Xheri, ende nuk ka punonjës të zjarfikses të cilat mund të tentonin të shuanin pikërisht nga ky kënd. Me gjithë se qytetarët shumë t'i shikoj që po tentojnë të bëjnë diçka përsa i përket edhe parandalimit të shpërthimit të materialeve të dëmshme, por edhe me lopata pashmuk pare, Edlira, punonjës apo qytetarë? Po, janë punonjës, janë ata të cilët kanë fabrikën në pronësi të tyre, dhe me aq se informacione kam të sigurt në këto momente, kompania nuk i përket, fabrika nuk i përket kompanisë Kurumit, është një fabrikë tjetër e cila funksionon në ish kombinatin metalurgjik në qytetin e Elbasanit. Çka do thotë që aludimet për të qenë pjesë e kompanisë Kurum bien poshtë deri në këto momente, pra është një fabrikë plasmasi e cila funksionon për vitesh në qytetin e Elbasanit, në brëndësi të fabrikës Kurum, por që nuk i përket kësaj kompanie. Ne kuptova. Edira, edhe njëherë specifikoi pavarësisht aludimeve, të paktën sipas qëndrimit zyrtar, ende nuk bëhet fjalë për të lënduar apo humbje jete nga ky zjarr i cili ka shirë të gjitha ambientet sipas asaj që dim paraprakisht të Kurum. Ndërkohë, të lutem, a mund të më thuash, Edira, gjatë kohës që unë rilexoj edhe një herë qëndrimin zyrtar të autoriteteve, çfarë po bëjnë qytetarët? Janë afruar goxha, duhet thëm, perimetrit aty ku shtullungat e tymit janë masive, çfarë po bëjnë atje? Disa janë me lopatën në duar dhe po mundohen të prishin të paktën në pjesën e barishteve dhe gardhit e cila rrethon fabrikën ku kam rënë zjarri. Si duket, ndoshta do të ndihmojnë mjetet zjarfikse të afrohen flakëve. Ndoshta është ky arsye pse mjetet zjarfikse nuk ndodhen në këto pozicion. Megjithatë, qytetarët të cilët u ndodhën pak minuta më parë në ato ambiente me lopata në duar ishin duke prishur gardhin që rrethon fabrikën e plasmasit ku një zjarr gjigant prej të paktën 20 minutash ka përfshirë në qytetin e Elbasanit këtë fabrikë. Është një zjarr që vazhdon të jetë me përmasa gjigante, nuk po vihet nën kontroll absolutisht jo, edhe pse ndodhen në brëndësi të saj 3 mjete zjarfikse, një prej tyre tashmë i ku ndoshta të mushet dhe të funizohet me ujë, megjithatë fatmirësisht nuk ka të lënduar dhe këtë e konfirmon edhe komunikimi zyrtar i policisë së Elbasanit. Po, fatmirësisht. Edira, na duhet shumë një prononcim për sa i përket të kësaj që po ndodh në këtë moment, sepse sipas informacioneve të pakonfirmuara, duhet thënë ende jo zyrtare, zjarri nuk është në Kurum, por është tek fabrika e plastikës, pra që nuk ka lidhje, le themi, me Kurumi. Nuk e di nëse arrin të ma konfirmosh apo jo diçka të tillë. Një gjë e tillë mua më konfirmua nga punonjës të Kurumit, të cilët mëngjesin e sotëm na njoftën me të gjithë atë që do të bëhej ditën e sotme në brëndësi apo në mbledhjen që u vendose dhe mos pushimi i 500 punojësve. Një nga këta punonjës të kompanisë Kurum më konfirmoi aktualisht që zjarri nuk është pjesë e Kurumit, por është në brëndësi.
të kësaj fabrike, i përket fabrikës së plasmasit, por që nuk është në pronësit kurumit dhe nuk funksionon si pjesë e kurumit. Një zjarfikse tjetër është duke mbërritur me ajsa duket edhe nga zhurma për të ndimuar në shuarjen e flakve, me gjitha të në perimetrin që unë jam duke raportuar dhe që është duke dalë shtëllunga të mëdha tymi, nuk është duke punuar asë një Shtullungat janë enda prezente, dira, po, me gjitha të, në pamjet të parë nuk ka flak zjarri. Kjo nga bënd që të mendojmë, ndoshta situata është vendosur në kontrol, duke qënë se sipas informacioneve, trupat zjarfikse janë brënda ambjenteve të kurumit dhe po luftojnë me flakët në këto momente. Ka shtullungat tymi, me gjitha të, nga e sa shikoj unë këtu e lira, flak, nuk e di nëse arrin të shquash efektiv të zjarfikësve të cilët po vjojnë, le themi, betejën me flakët nga aty ku ndodhesh. Ambientet e kompanisë është edhe një antar i Këshillit Bashkiak, nuk di nëse do mund të siguroj apo jo një pyes.